Biri e burrës ka një aromë të tmeshme, të fortë, sepse varet nga lloji i burrës, sepse aty ka edhe deputet janë me pagën e vet, por ka edhe deputet zinxhin në kuptimin apo ministra të cilët janë përfitues më dhej dhe edhe çmimet e purrës ose cilësia e purrës është nga 10 euro e deri në 200 euro, 300 euro një purrë. 300 euro një purrë që pihet në kafën e parlamentit. Nuk e di. Nuk e di, tani tash nuk e di, nuk mund të them gjë tillë, po sepse nuk do bëj kontrollin njeriu, e kupton. Po fakti a pihet, ka çon një purë, çon një aromë të fortë, gjanat. Dhe un për të bërë një krahasimin ndoshta thash edhe na thash, sepse për gjan me këtë lloj ere. Por nuk ka rëndësi kjo për të thënë dhe. Pra, fakti është që shkelet ligjit. Në ambient e parlamentit pihet cigare, pihet purë.